Të bëjmë një retrospektiv të vitit 2022 dhe po të hedhim sytë nga viti që po vjen I 2023 për të parë çfarë mendojmë ne për të përmirësuar punën e saj policia e shtetit. Viti 2022 ka pasur më pak ngjarje se viti 2021, por kanë qenë ngjarje shumë më të rënda dhe më brutale. Në këto fillojnë që nga 4 janari, nga disa atentate që janë organizuar në vend, dhe përmendim atentatin që është bërë në rrugën Don Bosco, atentatin që është bërë në autostradën Tiranë-Durrës, kemi një atentat me eksploziv në afërsi të Tegut ose në pjesën lindore të Unazës Tiranës, kemi atentatin e organizuar dhe plagosin e Dumanit, I cili përfundoi dhe filloi operacioni plumbi I art, që solli shumë të ndaluar dhe shumë të arrestuar dhe shumë dhëna që dolën nga këto nga statusi ai mori si bashkëpunëtor I drejtësisë, si I pendur I drejtësisë. Pastaj kemi pasur ngjarje të tjera, të cilët janë humbja e jetës voglushes nga një oficer policie që krijoi një trazir në të gjithë opinionin publik, humbja e jetës Leartit pavarësisht nga mënyra se si u konkludua që ishte me mbidoz, por ishte gjatë një kontrolli policor dhe ai mbeti për shërbime apo pa shërbime për të vajtur në qendër spitalore humbja e jetës së tij. Pra ngjarje të kësaj natyre ose atentati në që ka qenë shumë I rëndë në mbikalimin e fushkryes, që ka qenë nga më të rëndët për mënyrën si organizua dhe më I egri në mënyrën se si u bërë ekzekutimi I viktimave. Atentati që është bërë në qendër të Milotit, pra në një zonë banuar, dhe ngjarje të tjera. Të gjitha këto kanë treguar që klima në vend është një klimë e rënduar, ka qenë një klimë e rënduar, jo vetëm me akte kriminale, por edhe me veprimtari të paligjshme. Veprimtari I paligjshme, duhet kujtojmë situatën në Berat, kur u zbulua një serë ku u kapën 750 tonë, 750 kg lëndë të narkotike, ku ishin të punësuar rreth 100 gra, të cilët ishin futur dhe punonin në këto parcela. Ose zbulimi I laboratorit në Fier, ku një sasi I jashtëzakonisht e madhe droge e përzier me plek kimik, u kap nga një funksionar, përsëri një ish funksionar, pra kryetar komune dhe një funksionar I administratës shtetërore. Të gjitha këta, po e kthej në vëmendjen e publikut, treguan që krimi nuk ka qenë një krim I shkëputur, por ka qenë një krim I organizuar, nuk ka qenë një krim I veçuar, por ka qenë në bashkëpunim edhe me strukturat të tjera, siç flasim bashkëpunimi me strukturat të policisë, të pushtetit lokal, me strukturat të tjera të organeve ligjzbatuese për treguar inkriminimin edhe të një pjesë të administratës dhe tereni që ka gjetur krimi, ka qenë më I përshtatshëm. Krimi është bërë edhe më agresiv, sepse ndihet më I trimëruar, krimi ka një bazë fuqishme ekonomike, dhe kjo bazë fuqishme ekonomike është sasia e madhe e drogës, ku Shqipëria është kthyer në një port dhe në një lavatrishe të pastrimit parave. Në një port, sepse ne kemi parë që pafundësisht në portin e Durrësit janë ndaluar dhe janë kontrolluar në ato raste që kanë qenë informacione nga policitë homologe, janë ndaluar sasi droge, siç ishin rastet e bananave, apo të futura dhe të kamufluara në ambalazhe të tjera, apo të kapura në mjetet e transportit privat dhe sasi të gjetura edhe të armë të sofistikuara të 2022-shit që janë zbuluar. Të gjitha këto nuk mund të rrim pa I shtuar dhe aktivitetet e tjera. Shqipëria gjatë 2022-shit është goditur nga hakerat iranian, ka pasur një sulm kibernetik dhe kjo ka krijuar një situatë akoma më të rënduar, jo vetëm për të ekspozuar të dhënat e qytetarëve shqiptar, jo vetëm për të ekspozuar dhe për të rritur për të dëmtuar elemente sigurisë kombëtare, por ka treguar dhe brishtësinë e shtetit ose mos funksionimin e hallkave mbrojtëse të sistemeve të sigurisë. Sulmet kanë vazhduar, kemi lajmet e fundit që vijnë nga sistemi bankar, pra goditje e një banke apo të tre bankave nga një sulm kibernetik, pavarësisht nga niveli për masat dëmet e shkaktuara, prap ato janë sulme, dalje të dhënave personale, e dhënave sensitive të qytetarëve shqiptar, të gjitha targat e tjerë kanë qenë një vit I cili e ka trazuar opinionin publik dhe ka krijuar këtë lloj pasigurie. Kjo lloj pasigurie e krijuar në vend ka pasur dhe disa ndryshime në strukturat e policisë. Kemi ndryshimin e drejtorit përgjithshëm, është I pesti në 8 vjet që ndryshon,
dhe lëvizjet masive që ishin rreth 25 emrime që kanë ndodhur nga drejtori i ri për strukturat e nivelit të lartë dhe strukturat e nivelit më të ulët.